Kosovë e presin shumë pun pas në shkrimit të marveshjes e stabilizim asocimit. Qeveria është duke përgatitur programin komtar për zbatim të kësaj marveshje. Ky dokument duhet që të miratohet deri në fund të vitit në qeveri e më pastaj edhe në kuvend. Gjithashtu Kosova me bashkimin evropian duhet të themelojnë trupat e përbashkëta me qëllim të monitorimit të përmbushjes së reformave të parapara me MSA. Këshilli Stabilizim Asocimit, Komiteti Stabilizim Asocimit, nën Komitetet e Stabilizim Asocimit dhe Komiteti Parlamentari Stabilizim Asocimit janë trupat e përbashkëta që duhet të themelohen. Johannes Hahn, komisari Bashkimit Evropian për politikë evropiane të fshinjësisë dhe negociata për zhirim, gjatë vizitës në Kosovë ka thënë se sfida e radhës për vendin është zbatimi i marrëveshjes, duke konsideruar MSA-n hap kryesor në rrugën drejt Bashkimit Evropian. Kosovo's institutions should be Duhet të kaloj kohë që të shihen rezultatet e marrëveshjes, mezi pres që të filloj zbatimi i saj në vitin e ardhshëm dhe të jeni të sigurt se do të keni përkraje dhe vëmendje të veçantë nga Bashkimi Evropian. Nërsa Blerta Aliu, këshilltare për media në Ministrinë e Integrimeve, ka thënë për Tribuna Channel përmes postës elektronike se në kuadër të MSA-s, Kosova ka marrë përsipër obligim për zbatimin e reformave në 43 fusha të ndryshme. Detyrat kryesore kanë të bëjnë me parafrim të legjislacionit të Kosovës me ATB-s dhe përqendrim në zbatim sa më efikas të legjislacionit të miratuar. Sipas nenit 74 të MSA-s, prioritet do të jepet elementeve thelbësore të legjislacionit të BE-s në fushën e tregut të brendshëm, fushën e lirisë, sigurisë dhe drejtësisë, si dhe në fushat e lidhura me tregtin, ka thënë Aliu. Për Drendolin nga Instituti për Studime Juridike dhe Politike, kërkesat që dalin nga MSA duhet të adresohen shumë shpejt, në mënyrë që të hiqen pengesat për të fituar statusin e vendit kandidat për Bashkimin Evropian. Se cila prej këtyre objektivave, tani më është ndryshuar në një objektiv të karakterit obligues për Kosovën, dhe rruga Kosovës për MBE, tani më nuk do të varet nga vullneti individual i liderve politik, por do të mvarët nga mënyra se si Kosova, si shtetë, do të arri që ti adresoj gjitha këto sfida dhe do të përmirësoj sjelljen jo vetëm të institucioneve, por edhe të individve, prodhuesve, subjekteve tjera që kanë komunikim me BE-n në raport me standardet që vendosen nga MSA-ja. Problem doli shemos njojnë nga 5 vendet antare të BE-s, por zgjidhjen a e shesi plotësim të kriterive nga se si pas ti, kjo do të mund të shfrytëzoj si dëshmi.